Și gati 24 ore ka një monotam të dramë të mrendshme me problemet që i soli ki pushtet Ministria e Kulturës. Konfliktet, ndeshjet, problemet familjare, streset, trauma, neurozat, psikozat, ato e universale për gjithë njerëzit dhe... E këto ide mendoj që do të rezonojmë, mendoj që do të flasim dhe do të komunikojmë me ato që duhet të komunikojmë, me ato më të rëndësishme që është publik. Asnjë nuk e qenë e prirur që ta mirë është të keqë, e aq më pak që të preokupohesh. Sekuenca televizive që sapo pat kanë të bëjnë me punën e teatrit. Ato nuk janë xhiruar brenda disa ditëve, disa javëve apo disa muajve. Ato janë xhiruar brenda disa orëve. Pra, bëhet fjalë për disa asamble aktorësh të cilët punojnë në proceset të ndryshme të punës, në procesin e mizaskenës, në procesin e provave në tavolin dhe në procesin e fillimit. Veç kësaj, janë dhe tre shfaqje të asambleve tona, të cilat jepen për selektorët të cilët vinë nga Evropa për t'i seleksionuar shfaqjet në mënyrë që të marrin pjesë në takimet e ndryshme evropiane. Është e çuditshme, por numri i selektorve, të cilët janë drejtorë të festivaleve në për Evropë, është diku 20. Pra, prandaj edhe reportazhin ton e titulluam disa orë brenda mureve të teatrit. Por një ngjarje papritur del mbi të tjerat. Selektorve, të ftuar për të zgjedhur pjesët më të mira teatrore, të realizuara gjatë viteve të fundit në Maqedoni, u bën obstruksione me qëllim që shfaqjet e artistëve shqiptar të mos paraqiten para tyre. Bëhet fjalë për dramat Nesër nisemi për në parajs, Eshtrat që vinë vonë dhe monologu i një të çmenduri, interpretuar nga Bajrush Mjaku, punë kjo private e tij. Jo vetëm kaq, por platforma e këtij organizimi është titulluar Platforma e Teatrit Maqedon, ku drejtorët e teatrit ton nuk ishin të ftuar. Bajrush Mjaku jo vetëm që ka monodramën, santi që i pëtë monodrama për këta të them drejtor të festivaleve. Për Bajrushi gati 24 ore ka një monodram të dramë të mrendshme me problemet që i soli ki pushtet Ministria e Kulturës, sepse Bajrushin, mua si drejtor, se Fedinin si drejtor i përgjithshëm, nuk ndalen telefonat 24 orë, pse val Bajrushit të prezentohen monodramën në teatrin shqiptar. Edhe pse disi në mënyrë indiskrete, deshtën të largojnë Bajrushin nga vendi ku dha premiera, por Bajrushi e ka vendin këtu në teatrë, në kulturën shqiptare, ati ku ka vepruar, ku ka filluar karierën, të theksoj në fillim, se ki projekt është privat i Bajrush Mjakut. Edhe ku ka dëshirë, Bajrushi atje mund të drejtohet. Bajrushi ka bërë kërkes, teatri i ka leju hapsinën, ta jep sante qfaqen para drejtorisë festivale, por
mirisht politika, ja, jeni dëshmitar dhe jam dëshmitar, sidomos këto ditë hyri edhe në kultur, atje ku është zemra, shpirti i një popullit, po më vjen keq se ndodhi një aktori të madh, se aktorët janë të ndishëm, por megjithatë, edhe pse pat Bajrushi këto peripeti, probleme me ministri, me teatrin e trive, gazetare, aktori me gjitha te ashtë i madhë. Kush organizoi ardhin e selektorve? Po nuk ka emën kush e organizoi. E organizoi vlera artistike, faktet artistike, jeni vetë dëshmitare sukseseve të dramës Shqipe. Mjerisht, thamë, por fatkeqësisht se më tepër jemi të njohur në Evropë se sa këtu në Bitpazar, por kur tham se sa në Bitpazar nuk vjen keq sepse nuk bëjmë repertuar për Bitpazar, nuk po e nëshmojmë publikun. Por megjithatë teatri nuk duhet të shkojë krahas me nivelin e publikut aty ku jeton, por spaku një shekull. Vall, të gjithë ishin skenar, kishin bërë skenar jashtë shtëpisë sonë në teatrit të Komsive edhe teatrit shqiptar. Këtu të mos prezentohemi ne teatri shqiptar çfaqet shqipe, por të gjithë ata selektorë i kanë katalogjet, ata punojnë me email dhe kanë kompjuterin dhe ne komunikojmë me ta dhe e dinë se çfarë repertuari kemi dhe teatri shqiptar ka fërmu një bindje se është një teatr me renome evropiane, duke marë parasysh vetë si gazetare takimet në Bonn, Essen, në Itali, Mittelfest, në shumë festivale, dhe dikujt kjo i pengon sidomos sot para zgjedhjeve faktori politik Maqedonas, por me gjitha të asgjë zotë në pengon, se si ceka në fillim, ne të kulturës jemi më të fuqishëm. Me gjithë shantazhet që u bën drejtorisë për të mos lejuar të jepej në skenë monodrama interpretuar nga Bajrushi Mjaku, shfaqja u dha me gjithë se u desh të pritej publiku i drejtuar me qëllim në teatrin e të rinjve MGC. Sot nuk të shkojë e dikastetit me ditë që më pasë si do t'i shkojnë bronë dhe të rrinë të shepi si cilë në kemë. Ste jetë! Kale, zetë! Punosh në ditë dikastetit të tijë. Kale. Të zërë të ta... për ata që dinë diçka lidhe me shfaqen edhe lidhur me atë qka ndodhi këta tre ditë e fundit. Ma gjithë ati terrorit psiqik që më bënë këta tre ditë e fundit që në asnjë mënyrë zbuzoj ta luaj shfaqen në skenën në teatrit shqiptar të Shkupit, cili teatri për ka sekund që 30 vite unë jap djersën e mundin tim këtu. U zhvillu një terror psiqik i papar prej shumë e shumë njerëzve jashtë teatrit, kështu që ai terror u zhvillu, ndodhi edhe prej të tillëve edhe në udhëheqësit, drejtorët e teatrit shqiptare, teatrit përgjithshëm, të shokët e miqtë e mi, për cilët me cilët kanë biseduar, janë mundu të bindin edhe ata që të mos vjen deri te shfaqja. Unë nëse kam ditë të jem i kënaqur në gëzim dhe njëherë sonte vërtet e ndij atë gëzim edhe atë kënaqësi që vërtet arrit ata bëj shfaqen aty edhe ku duhet t'i përket shfaqja. Që që për atëne duhet të zhvillon një debat kështu, po me për atë me siguri se do të thras një konferencë për shtypje dhe do të informoj opinionin për gjitha që ka ndodhi këta dit. Këtu bëhet fjallë për udhëheqësit e qendrës të rive 25 me që ka është edhe të
Festivalit Internacional të Motit, ku ata, me ata kam pasi marveshje, ku atje lindi faktik i shfaqen kuadrat festivalit të Mot, qysh në shtator, po ku me ata kisha një marveshje që prej shtatorit deri në 10-tor, vetëm të bëj premierën festivalit edhe në entreprizat tjera, cilat janë realizu, po jo gjitha, me që prej momentit kur duhesht e ata të morën organizimet, i dështu në shfaqet, mërë me mend, kanë bërë distribuimin e 100 biletave, ku asë një shikus atë natë nuk e rëdhë isha detyrum të anële shfaqen dhe aty u pa interesimi i tyre. Kështu që unë isha i detyrum edhe i obligum faktikisht të gjej vend shfaqes ku do të jetoj, me që jam interesum të jeton, me që kjo edhe më mban, atër një marveshje me Sefën, edhe në përfundim se shfaqet duhet këtu të vazhdoj dhe pa kur farë problemesh në sëllëm dekorin këtu, dhe tash kur duhesht në kuadrë të kësaj bërëzë, cilët ata deshën të organizojnë pale tjetër, ajo është pale Macedone, pa mos me prezentu asë një shfaqje të teatrit shqiptar, asë një shfaqje shqip faktikisht, bile edhe ashtu e kanë gjujt, me që në asë një konferencë për shtypë se kanë patë arsyshme të më thrasin mund si producent shfaqës, si autori shfaqës, apo drejtorin e teatrit, me cilin teatrit sa do ku do merë pjesë me dy shfaqje cilët fatimirësisht kanë kërku ata cilët vinë Maqedoninë të shofin shfaqje, me që kanë dëgjua dhe kanë pa dikun shfaqje, si kanë pas rastin të shofin në Bonë, për shembull, shfaqje në Eshtër që vinë në Bonë, apo edhe parajsën në Londër, dhe ata kanë qenë të intrigume. Me kërkesën e tyne, pale Maqedoni ishe detyrume me i fut, po pas pa mos me e informu teatrin, shqiptar, drejtorin e teatrin, po aje informim u banë në përmjet tim kështu, edhe ne si njërës teatri, tu e ditë se qka do në thotë, sa është rëndësishme, ajo nuk ka pas kur farë problemi për të arrit, për të ba programin, për t'i koordinu punë në drejtoria dhe për të vu këtë javë, të njavë në dispozicion të këtyre tri shfaqeve. Këtu teorema, për shenë, teorema është asociacion ku janë gjitha festivalet më të mëdha teatrit në Evropë. Në unë njësë prej Avignonit, Fest Bohenit të Vjenës, prej liftit të Londrës e Edinburgut, e gjitha festivalet më të mëdha. Bëtë fjalë për një numër, për 22-23 drejtorve artistika, apo menagjerve të ndryshëm, apo selektorve të ndryshëm prej tanë Evropës, gjendën momentalisht në Shkup, me përjashtim disave cileve aeroplanin nuk ka mërin në kohë për të mërin në shfaqe. Ndërsa pjesa tjetër, nesër nisemi në Parajs, u shfaq para të ardhurave nga Evropa pa probleme. Të dielën u paraqit shfaqja Eshtrat që vinë vonë. Ndërkaq, në Teatrin e Dramës Shqipe, vazhdon puna për tre premierat të tjera. Vdekja dhe Vasha, me regjisor Fadil Hysën, është pjesa më e re repertorit të teatrit, e cila është në fillimet e saj. Dhe më në fund, Sefa më drejtu me më informu se në repertorin e teatrit shqiptar të Shkupit dhe gjendet një tekst që është jashtë mase interesant dhe intrigus për se cilin aktor, bëdë fjalë për Vdekjen dhe Vashën, një autor qilian me gjerman me përjardhje qiliane, e cili është tekst aktual, sa që aktualiteti i ati teksti, me më shpresim që të bëjmë premjera dhe të shtashef publiku dhe të shqivajte. Edhe atër dhe të bindën pse edhe e fillum të apune, se kem pse të apune. Zote i Sefedi, e unë qëllëmisht hyra në kuadër, që të mos ndroni dritën edhe kamerën vendë, ti bëjmë këtë gjitha me një mastraf, me që ka shumë punë tjera, ju prefëm edhe ju punë të tjera, edhe ne është prova tjetër, është shfaqe e njësërme, njësër njësëmi për në Parajs,
Eshta që vinë vonë dhe këta mysafirë që do të vinë vonë, pak do të shofin shfaqet tjera, nëse s'kanë mundë të ta shofin. Dhe natyrisht shfaqja me Fadilhysën, këtë që e përmendi Barushi, Ariel Dorfmanit, Vasha dhe Vdekja, është një tekst shumë aktual, ku marim pjesën Barushi dhe Deuta. Është një tekst, Përmbaqja e shfaqjes ashtu ajo, domethënë pas luftës. Tema e pas luftës. Tema e pas luftës, se cila në Kosovë tash edhe dhe këtu tash. Një për një herë u kryt shohim tash. Kjo që ndodhi këtu dhe më merr mendja se do të pas çfarë një sukses shumë të madh edhe para publikut edhe para kritikut dhe kemi mendja të bëjmë një shfaqje. Do të bën do ta vlerësojmë. Dhe ç'është më e mira nga kjo, skena e podrumit e cila gjatë kohë nuk funksionon fare. Me të shfaqja do të fillon prap të funksionoj. Kur e presin shfaqja? Shfaqja në presin duku nga mesi i shkurtit. Dy asamblet të tjera aktorës dhe regjizorës, ndonë se realizojnë privatisht projektet e tyre, u janë vënë në dispozicion ambientet e teatrit. Në kohën e fundit, Pongecki bashkë ky bashkëpunim, vetëm për shkak mjeteve financiare. Megjithatë, deklaroj haptas, nëse edhe një muaj spaku, 30 ditë apo 2 muaj, unë Zjadi Mortezi, drejtor i dramës shqipe, nëse nuk pranohen spaku 10 aktor të ri apo në një regjisor të kuadrëve të ri që kanë diplomuar në Prishtinë, Shqipëri, në Maqedoni, atëherë nuk kam nevojë në të rrisi drejtor. Duhet të kem një mbështetje në partit politike, në ministrin, por haptas tem, deri tani kanë qenë të shurbët, fare nuk i intereson se çka ndodh në teatr. Ju merita e dini se në çdo premier i rezervoj biletat për ministra shqiptar zbrazët që zvin asnjëherë mirisht në mënyrë aksidentale ndo një deputet. Pas diku rreth 6 shfaqe, do të thënë në proces tavoline, në proces mizaskene, shfaqjet që jepen për selektorët. Nuk ju kam parë diku, a keni ndonjë rol? Të jesh drejtor apo të jesh aktor? Unë kam 48 vjet. Edhe që 7 vjet, aty ku e shof se patjetër duhet të mbush një vërim, atje do të futem, të ndihmoj, sepse unë si drejtor tash mundën të zgjedh rolin. Unë kam qenë aktor gati 30 vjet, e tash këtë post jam gati 7 vjet, e tash mund të zgjedh role regjizore, regjizor të propozoj dhe të luaj role kryesore, edhe të lavdërohem ja tani unë. Megjithatë, s'pari kam obligim të përparon ansambli i dramës Shqipe, ushqimi më i mirë shpirtënor si artist e tash si administrator drejtor, do të ishte suksesi i dramës Shqipe. Është pjesa teatrore e punuar në Kumanov dhe vazhduar në Shkup, Bie Bor, me regjisor Nehat Mehmeti. Njëherë me ju, ide që pati nëna. Është e rrezikshme. Rrezikshme? Arr! Perikoloso! Dangerous! What? Keni fëmijë? Nuk jeni martuar. Në mos humbni kohë. As unë nuk do të humbi. Ha? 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 Kështu! Ha, kështu, përna. Dua ta bëj katin. U shëqeron? Absolutisht jo. Ta bëj një vrim, mu këto. Autorë është Vincenzo Saleme, një gjallosh i ri, unë të them, 57-ës është, nga Italia. Rjedh nga Napoli. Teksti ka të bëjë për një familje, për tre vëllezër të cilët funksionojnë si struktur. Treshi
unik i trevlezërve, është psikologjia e trevlezërve. Si funksionon korniza tek këta vlezër, si ata tentojnë të dalin nga e kornizë, por si edhe futen qatër kornizë. Këtu kemi të bëjmë me shumë momente specifike, kemi pyetjen dhe përgjigjen e ka hershme se ku qëndron, pre, ku fillon dhe ku mbaron normale dhe anormale. Pastaj e çuditshme dhe jo e çuditshme, pastaj komike ose tragjike. Teksti është ashtu në esencë grotesk. Kemi momente komike, momente të dhimbshme, edhe asaj strukturës pozitive emocionale dhe strukturës negative emocionale. Është bol dinamik. Ne kemi filluar nga aspekti psikodinamik i personazheve, këto janë tre karaktere, po luan edhe i katri, cili është avokati, cili vjen në këtë shtëpi për të nënshkruar testamentin. Mos të flasë për komedinë se për çka bëhet fjala, ajo në qëtë surprizë për publikun, por mendoj se do të qëtë një çfaqe, mund të them prej 7 vjetë deri në 77 vjetë, nuk të vizitojnë njerëzit këtu. Aktorët janë të rinja, këtu kemi Musa Isufin, i cili edhe diplomon me këtë pjesë. Kemi Qazmedin Nuredinin, cili edhe aja është viti 4 në Fakultetin Arti Dramatik, në Tetov. Kemi Enver Halimin, edhe aja është viti 4 në Universitetin e Tetovës. Edhe i diplomuar është Mendim Mortezi, i cili e luan avokatin. Mund t'i pyet një diçka dhe ata nëse dojnë. Po, ne kemi filluar në Kumanovë, mund të themi një dyqan ashtu në lokalitetin e garnizonit aty. Pastaj u transferuam këtu në Shkup, ku teatri na ofroi hapësirën e saj, dhe i falenderojmë teatrit për këtë gjest të bukur. Dhe mendojmë se për një maksimum 2 javë do dalë premiera e kësaj çfaqe. Unë e luaj një djalë i madh, 19 vjeçar, por emocionalisht është i fiksuar si fëmijë dhe i traumatizuar paksa. Do me thonë, të gjitha këto trauma unë i kam nga nona dhe nga baba. Qyshë si fëmi, baba në kalon këtu në shtëpi vetë, vlau i dytë ka ikur, ndërsa kam hetur me Stefanon, me vlau në madhë dhe me ta jam marë. Veshje në kini të rolit? Pra përsisht kjo do t'jetë. Luaj rolin e Stefanos, vlau në këti traumatizumit. Luaj rolin e Kenzos, vlau në madhë të këtyre vëllazive të dvëgli. Jetoj në Milano, në rol, jo tash. Jam kam ambicjet më dhaja për të bënë një këngëtar i madh, për atë më duan para. Dhe për atë arsye jam kthyer që ta marr vulën e testamentit, që të nxjerr parat nga vëllezërit. Nëse mundem, kaq është. Është një avokat, si themi, i cili në fillim paraqitet që gjithë situatën e ka në kontroll, de facto në fund del se është gjitha sendet i ka jashtë kontrollit. Edhe bjen gratskën e Kiqës, konkretisht, aktori cili luan Musa Isufi. Çfaqja është universale, ka dimensionin universal, për shkak se dëshirat, ambicjet janë universale të gjithë njerëzve në botë. Konfliktet, ndeshjet, problemet familjare, streset, traumat, neurozat, psikozat, ato janë universale për gjithë njerëz dhe nuk kërcejnë as shtete nga ato, as popuj, as mentalitete. Prandaj kemi shkuar nga aspekti universal. Po ka të bëj edhe me shqiptarët, me ne. Aktorët janë të rinja. Këtu kemi Musa Isufin, i cili edhe diplomon me këtë pjesë. Kemi Qazmedin Nuredinin, i cili edhe ajo është viti 4 në Fakultetin Arti Dramatik, në Tetov. Kemi Enver Halimin, edhe ajo është viti 4 në Universitetin e Tetovës, edhe i diplomuar është Mendim Mortezi, i cili e luan avokatin. Ndërsa asambli tjetër, i cili është në procesin e parë të mizaskenës, me tekstin e shkruar nga Avni Alimi, u dhiqet nga regjizori Suleman Rushiti. Mendoj që janë sekretet të këndshme, aq sa ne jemi tashin proces përse për këtë kostumeve dhe skenografisë edhe muzikës,
po bëhen gjëra të reja, në kuptimin e hapësirës sonë, në kuptimin e gjetjeve të reja, sepse ne kemi nisur shfaqjen që të jetë një gjetje e re. Flas për hapësirën tonë, sepse është shumë rëndë në këtë diell të zbulosh diçka të re, po në një qasje të re, në një këndvështrim të ri, del diçka re, sepse tek e fundit arti ka mbijetuar në sajet e gjetjes së formave të reja. Shfaqja është, tash është ajo që quhet plotësimi teknik, në kuptimin e gjërave cilat nuk kanë bëjnë me aktorin. Ne jemi të gatshëm për shfaqje, po derisa të plotësojmë të gjërat që quhen teknike. Por do të kisha dhënë gjithçka për të do të bësh edhe gol. Po të shpon. Pse nuk shihim kur mështë? Edhe mua nuk më darë atë një. Duar më të bukur asë se ato që më ftuan në fund të tunelit kur më kam parë. Një zë magjik më ftonte. Ina. Eja. Sepse Ina është një femër kryengritse, revolucionare, është disidente, shpreh mendimin e saj lirshëm, ka mënyrën e vetë të luftës. Dhe kështu, këtu në këtë shfaqje paraqiten, do të thënë, dy probleme paralelisht, problemi në institucion dhe problemi jashtë institucionit. Titulli i shfaqjes është "Kjo është lufta ime", bëhet fjalë për luftën tënde? Po. Pra ti e kryeron? Po. Çfarë do të thosh? Nuk di, unë shpresoj se do dalë një gjë e mirë, do të bëjmë një shfaqje të mirë, dhe kështu. Por do të kisha dhënë gjithçka për të do të bëhesha edhe gur. Po ti çfarë? Pse më kishe ikur më shtatë? Për mua roli Anit është ose i do ta kisha lidhë ose do ta kisha krahasu ose do ta kisha identifikuar më do të thosha me plokshtinë ose me heshtjen e intelektualëve shqiptar, sidomos që lidhet me kohën e fundit përpara fenomeneve që mund të quhet edhe historike për popullin shqiptar dhe ndërgjegjësimi i tyre ndoshta për Anin pak i vonshëm, po më mirë vonë se sa kur, ndërsa për intelektualët shqiptar më duket se asnjëherë. Po, shpreson se shfaqja do të jetë e suksesshme e tjera e tjera. Unë shpresoj, po prapo ja do të varet krejt prej neve. A unë shpresoj që shfaqja do të jetë shumë e suksesshme. A më katë më të madhë që sa njeriu të Zotit i thuat bilishtar? Muçi, në provën që pash, më duket se tek personazhi juaj janë mbledhur disa role. Do me thënë roli priftit, roli një shfaqje e tjetër që të kam parë. Nuk e di, çfarë do të shtonit, çfarë të reje sjell në këtë karakter? Roli priftit, që pulozja ty, dhe me thënë, shfaqje në shfaqje, është roli i cili unë, dhe me thënë, unë jam aktor i këtij teatri, luaj personazhin i cili ka qeftë u servilose dhe ka qeftë këtë pushtet. Sepse pushteti ka mbijetuar vetëm me kësoj njerëzish, me thënë si ai roli tim, jo si unë. Kështu. Dhe pasaj që kam rolin e drejtorit, i cili e luan njeriu në degeneruar, vetëm dhe me thënë që tari të knaq të ambicit e vetat të smura, dhe me thënë si në drejtorit, dhe me thënë në disa periuda që kanë egzistuar drejtorit të knaq, më sakt duhet kështë thënë drejtorit prej luftës së dytë botërore këtej nuk kam bërë asnjë punë më të madhe se sa vetëm të bien qafë njerëzve pafajshëm, njerëzve të ndershëm, njerëzve të cilët kanë dashur të bëjnë diçka për art dhe kulturë, që kene janë të shumë, nuk janë të pakt. Kjo është roli im. Do të thotë të bësh lëgjizës. Të rritish të gjithë meshkujt e verra. Të mos shtohet punë, fare jo. Aty e të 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 Unë kështë me thonë që këtë shfaqe që jenë të lujtë dhe role dhe Gjukacin dhe Amonin. Amonin është një karakter regjisorial. Mi po s'kisha me folë shumë për karakterit, unë kisha folë shumë në skemë, para publiku në premier, ku të më shofim, se kush ka jam unë dhe qëfar bëjt në të karakterit dhe role. Ne shpresojmë ende që të arrim në fund të këti muaj,
në fund të muajit janar, po ato janë çështje teknike, pastaj që do rregullojmë, derisa të jemi gati, derisa të lirohet hapësira e skenës së madhe këtu në teatrin e Komsive. Në këtë furtunë artistike, nuk mbeti jashtë redaksia jonë, e cila siguroi ekipin e madh për xhirimin e plot të shfaqjes Godot dhe të shfaqjes Eshtrat që vinë vonë. E gjitha kjo u mbyll me takimin e katër drejtorëve të trekëndshit të madh shqiptar, drejtorit të Teatrit Kombëtar Shqiptar Xhevdet Ferri, drejtorin e Teatrit të Prishtinës Lirak Çela dhe drejtorët tan Sefedin Nuredini e Ziadin Murtezi, të cilët kanë dakord për një bashkëpunim të afërt midis teatrove që kryesojnë, konkretisht për vënien në skenë të dramatizimit Qor Fermani, shkruar nga Ismail Kadare me regjisor Altin Bashën.